Ora, um a ciência ka marrë vesh në vdekje është bën hall valla. Apo të ëmbëlsohet robi. Po kam përshtypjen edhe nga ato zakone turke. Po bënë i panakot në një gjë valla, dhanë pak të niku që iku tjetri, po pak të ndahamë një gjë të mirë. Ma jo dreka më duket kot palidhje. Dreka shumë kot palidhje mua po. Des robi janë drekta të tjerë. Po jo dreka të çliron se aty fillon flet edhe ngopesh si është çliros nga stresi. I kush më çlirohet? Familjarë do. Po imagjino pas vajme shkon në një drekë që vin sa njerëz kot që as e duhet bësh muhabet. I jep drekë atyre. Edhe paguan ti. Se po të paguajnë ata, okay, megjithse në Shqipëri. Po paguajnë, paguajnë. Harova un. Megjithse ja rob në Shqipëri hedhin nga 2000 lekë në. Jo mos e hedhin, hedhin si hedhin. Po mira, gjithë ku do më duket shumë kota ajo dreka. Po janë edhe njerëz këtu. Dreka jetet në Shqipëri. Po aty në drek vin njerëz këtu, kush rin të dytë, të tretë që as. Po ti shikosh tre çeleku aty të qeshin aty në drek. Po qeshin keq fare. Të tregojnë Barceloneta gjëra. Kam tek në Europë ata qeshin keq ti shikon lumtur. Kush rin atë? Jo aty me aty urren edhe kush rin të dytë, të tretë çarkë. Ku diun? Po se di. Mua shiko, mua më është duk, do më thëmë, është thjesht proces që duhet bërë, po sështë e është në një proces që është ka që jam qik me besin, do më thëmë, sështë është në një proces ka që i do mos doshëm, më kupton? Êshtë pak si, sigur ka ngellë në për histori dhe thjesht, si zakon, do më thëmë, dhe thjesht e respektojmë dhe në detajnë dhe ashtë i edhe. E, mjo, mjo. Pa qa është a mblidhu për 20 ditë, mblidhu për një muaj, mblidhu për... Pa, mira, jo. Jo, unë jam, shiko, unë jam dakord që të vinë robë që vërtet janë të afërt. Po jo, vinë sa kushrinë të katërt që si ke parë në një kur, për qarë duan ata? Si për në dasmës? Unë edhe për dasmën e kam, për dasmës duhet të vinë ta kushrinë të tre qarë. Edhe dasmën si kjetë farë, jo. Në dasmë nuk vinë, i fton ti. Vinë vetëm ata që fton ti, është me fte. Po pra, pas duhet i ftosh ata. Kushurinë e tet që të ka ftu tash, do e ftosh valla, se s'ke çfarë bësh, është në borxhe tash. Po jo, më pse nuk e fton? Do të ftojun mi Allahin. Po jo, plak, se të ftonë kushurinë i tretë ty për shembull. Ti nuk e fton. Po. Ai të mërzitet, s'flet më kur, i rehat nga kushurinë i tretë. Po, e bukur është si gjë, po, nuk fam. Kur e ke, okay, më thuaj një kushurinë të tetë që e ke xhan. Si e ke emrin? Nëse ke lidhje dakord. Por në qofë se se ke takuar asë njëra, po së ke asë ndoj lidhje, që shaj i fëton këtë në përdasma në përdekje këta ta shiko. Sa? Po pra në qofë se edhe aji që ka unë bërë jetën, ka unë bërë jetën. Edhe i vdekmi ka lidhje me kushërit në tretë, letë vinë në drekë. Po jo, vinë sa kotë që tekojnë pasoreta aty. janë shumë situatë surreale është në fakt, po. Me ato pasoreta. Pa e, ma se shumë i sa...